Përderisa në këtë kuvend ka deputet shqiptar që thonë që nuk e kam problem me Listën Serbe, por e kam problem me kryeministrin Kosovës, Albin Kurti, për mu, fatkeqësisht edhe për qytetarët e Republikës Kosovës, unë mendoj personalisht që e vetmja zgjidhje janë zgjidhjet. E vetmja zgjidhje janë zgjedhjet. Pra, unë nuk me këtë mentalitet të deputetëve nga LDK, PDK e AAK, me të vërtet është për keqardhje, prandaj unë ju them me përgjegjësi të plotë tashmë si kryetari i komunës së Obiliqit, shihemi në zgjedhje dhe do ta shikojnë dhe sigurisht që qytetarët do t'ja tregojnë vendin këtyre që po i bllokojnë institucionet e Republikës së Kosovës. Të gjitha deklarimet tashmë janë publike nga të gjitha subjektet politike, po shihet shumë qartë që këta e kanë problem me qeverinë e Kosovës, pra nuk e kanë problem me ata që e kanë sulmu shtetin e Republikës Kosovës, me ata që i kanë sulmu mediat në veri të vendit, pra janë me Listën Serbe e nuk janë me Lëvizjen Vetëvendosje dhe me kryeministrin këtë rast. Faleminderit shumë.